Mirëmbrëma Arbresha, përshëndetje dhe për ty dhe për gjithë shikuesit e Klan Kosovës. Pas prajmit së premtes, kemi pasur zhvillimet shumë ta në shtëpinë me të famshme në Trojës Shqiptare. Fillimisht kishim disa prej momenteve festive, pasi që veç ishte e planifikuar të ndodhë të dasme e qiftit Adrit dhe Iliriana, festat të cilve nga Klan Arena u përcjell edhe brenda shtëpisë dhe atupati dhe muzikë. E kështu u mbyll ajo ditë me shumë fest dhe me shumë harmoni. Por gjatë ditës pastaj të nesërmen, të shtunën dhe të dielën, pati edhe disa momenta tensionuese brenda shtëpisë, e që paksa ngritën tensionet atje. Kishim një konflikt, them kështu, mes Ganiut dhe Lumbardit, pastaj një tjetër debati tensionuar u pa edhe mes Monikës dhe Santianës, dhe gjitha këto në fund kulmuan me të dhënat e shikueshmërisë të cilën do t'i prezantojnë në vijim, pra vikendi është mbyllur me mbi 40 milion shikuesh, do të totali shikueshmërisë për këto dy ditë ka shkuar në 40 milion. Gjithsesi, ne në bazë të matjeve dhe në bazë të atyre që po i shohim ka një trend pozitiv të ngritjes të nivelit të shikueshmërisë dhe interesimit të audiencës në rrjetet sociale. Këtë për bazoj pra edhe në bazë të debatit që po zhvillohet në përgjësi. Me nxjerrë një total kështu, deri me datën e djeshme, pra për 37 ditë prej që ka nisur Big Brother VIP Kosova, totali shikueshmërisë ka shkuar në 680 milion. Jemi rrugës për 1 miliard dhe besoj që shumë shpejt do të arrijmë me këtë interesim kast madh të audiencës për Big Brother VIP Kosova. Ky miliard do të mund të arrijej, po besoj prej klikimeve që janë së fundmi, që po komentohet shumë më të madhe, një fjali që Azemi t'i këtë thënë Albës, që më nuk ka ndjenja për të, dhe po besoj që kjo çështje do të sqarohet në prajmin e sotëm, Diamant. Besoj që po, ana është kësaj, Azemi besoj do t'a ketë një rëfim edhe për vetjetën e ti, sepse është paralajmëru ashtu edhe për mes promës, dhe gjitha këto besoj që do t'a arrisin edhe me tepër interesimin e audiencës për të parë në të vërtetë se çka ndodh brenda shtëpisë më të famshme për përsëritjen e njëherë në Trojës Shqiptare. Diamant, falenderoj shumë për të gjitha këto informacione që dhe për ne dhe për shikuesit, ju mbetit atyre që qëndrojnë me programin e Klan Kosovës për të ndjekur dhe prime-in, duke nisur prej orës 21 direkt në Klan Kosova dhe në Art Motion. Ndërkohë ne këtu e mbyllim këtë edicion të Infomagazinës Ndërruar Shikues për të lënë